Kjo parti që është sot, a ju përfaqëson? A ndiheni i përfaqësuar? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Natyrisht që Partia Socialiste është një nga dy pasuritë kryesore kombëtare. Për sa i përket çështjeve politike flas gjithmonë, së bashku me Partinë Demokratike. Janë dy parti që kanë kaluar sfida dhe do përballen me sfida, kanë ulje ngritjet e tyre, ka politika të caktuara të cilat edhe kur kam qenë në qeveri apo në krye të punëve të vendit, mund mos kenë përfaqësuar në 100% vullnetin tim apo bindjen time, por në politikë dhe në një parti politike ka gjithmonë shumicë dhe pakicë.